Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në RTK. Për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sovraniteti i Kosovës dhe integriteti territorial janë çështje të mbyllura, kështu tha ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Havnier. Në intervist ekskluzive për RTK-n, diplomati amerikan Havnier, i cili sapo ka marrë detyrën e re të ambasadorit, tha se në qëndrimin amerikan nuk ka ndryshuar asgjë sa i përket Kosovës. Madje shtoi se sovraniteti i Kosovës dhe integriteti territorial janë fakte historike. Diplomati amerikan tutje deklaroi se dialogu duhet të përqendrohet në njohje të ndërsjellë mes Kosovës dhe Serbisë. Shëbaja beson se kjo duhet të jetë një marrëveshje gjithëpërfshirëse e përqendruar në njohjen e ndërsjellë. Unë do të punoj për këtë, mendoj se mund të shihni shenja që edhe partnerët tanë evropian po bëjnë çdo përpjekje në këtë dialog të lecuar nga BE për të arritur përparim, tha Havnier, i cili është edhe diplomat karriere. E ndërkohë ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Havnier, konfirmoi se javën tjetër në Kosovë do të qëndroj për vizit i dërguar i Shëbas për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. Bashkë me Gabriel Escobar në vendin ton do të vi edhe Miroslav Lajçak, i dërguar i BE-s për dialogun i cili do të qëndroj 3 ditë në Prishtinë. Këtë e ka konfirmuar një ditë më parë edhe krye diplomati evropian Josep Borrell, i cili në prani të kryeministrës serbe Ana Brnabić e ka cilësuar Kosovën si palë jo konstruktive në dialog. Me këtë konstatim të Borrellit nuk po pajtohet partia në pushtet. Shefja e deputetëve të lëvizjes, vetëvendosje Mimoza Kusari Lila, deklaratën e tij e cilëson të një anshme. E ndërkohë, deputetet e kuvendit do të mbajnë sot seancë të jashtëzakonshme ku do të debatohet rreth situatës me pandeminë. Debati parlamentar vjen në kohën kur Kosova ka thyer rekord me numrin e të infektuarve me COVID-19 që nga shpërthimi i pandemisë në mars të vitit 2020. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, nga 16.307 testime të kryera, 4.397 qytetarë kanë rezultuar pozitiv vetëm brenda një dite. Po sot, duke filluar nga ora 15, kuvendi do të mbajë seancë tjetër të re, ku do të diskutohet edhe për raportin e mbikëqyrjes së zbatimit të ligjit për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve. E derisa Kosova po shënon numër rekord të rasteve të infektuarve me COVID-19, në anën tjetër Këshilli i Specializantëve ka paralajmëruar sot protest para Ministrisë së Shëndetësisë. Protesta do të mbahet nga ora 11, ku do të kërkohet realizimi kërkesave të zotuara nga Ministria e Shëndetësisë deri në fund të këtij muaji. Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi, gjatë një debati parlamentar në Komisionin për Shëndetësi, ka paralajmëruar shtrëngim të masave nëse situata vazhdon të përketësohet. Madje nuk e përjashtoi mundësinë e mbylljes së shkollave praktik, kjo që është aplikuar edhe në shtete tjera. E deputetët e opozitës e akuzuan qeverin për qëndrim komod në këtë situatë të rënd pandemike. Rritja numrit të infektuarve në javët e fundit ka sjell telashe të mëdha në shumë shkolla. Disa janë mbyllur dhe mësimin po e mbajnë online, të tjerat në grupe me orë të përgjysmuara. Në skenarin A, me prezencë fizike në shkolla e të ndarë në grupe. Nga dita e enjëte, rikthehen nxënësit e shkollës Ismail Qemaili në Prishtinë, por vetëm ata nga klasa e parë deri në të pestën, e ata nga klasa e gjashtë, në grupe rikthehen nga e hëna. Sot bëjnë gati dhe di, pjesa më e madhe të infektuarve, edhe të mësimdhënësit dhe të nxënësve, vetëm prej ashtim 4 mësuese, mund me vazhdu skenarin C deri të hënën, ndërsa të cikli i lartë, kemi me startu prej të hënës. Mësimi online po mbahet në mbi 10% të shkollave nga gjithsej 780 sa janë në tërë vendin. 77 shkolla kanë kaluar në skenarin C apo mësim online pasi që numri i madh i nxënësve dhe mësimdhënësve janë infektuar me virusin COVID-19. Mësimi online për nxënësit dhe mësimdhënësit po paraqet vështirësi. Nëse ky proces i mësimit apo mësimi online do të zgjatë në një periudhë më të gjatë, do të ketë pasoja negative. Deshte, aty dush më koncentru pak.
Këtu është vështirë edhe në lëndë, edhe në nërë të cilat je koncentrum edhe të pëlqenë. Pjesa tjetër e shkollave mësimin po e mbajnë të ndarë në grupe, me orar të përgjysmuar dhe orë të shkurtuara. Kur të bëjmë krahasim, ka shumë dallime me orarin e rregullt, po ashtu edhe puna që bëhet në mënyrë të rregullt ndryshon shumë, sepse mas pari nuk mundën me punu në grupe nxënësit, nuk mund të afrohen me njëri tjetrin. Se sa mundohet të na mësoj sa mundet në këto 4 orë. Normalizimi i procesit mësimor sipas drejtuesve të Ministrisë së Arsimit varet nga situata me pandeminë. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në edicionin e orës 11.